E mendove? Ta do bëjmë sot për drek? Jo, më jo, e mendove atë që thash për shpinë e Durrësit. Nuk dua ta japi me qera. O mame, kemi një shtëpi që rri gjithë vitin bosh, si nuk do. Më dhe ti se nuk rri gjithë vitin bash, si ndaj kërka gjithë vitin bash të shkoj unë muaj për muaj. Për normal vete ti çdo muaj e lan e pastron e fshinë dhe pastaj e kyç kthesh në Tiranë. E po tash nuk do ta lëm shtëpinë zgjuare. Po sikur të rastisin aty të na vinë mysafir, si t'ja bëjmë? Të turprohemi. Po qa mysafiri do vime, nëse po shkojmë ne aty ti po thua mysafir. Po mirë me të kishen mami, tash ti ku të gjejmë që raxhin të mirë. Ytat është me tension, nuk merret dot me këtë punë. Ti për veten tënde me si vjen në këtë shtëpi këtu që jeton, e jo më të ndjekësh shpinën e Durrësit, po lër tani mos na lot kokën aman. E lexova atë flet palosjen që të dhash pardje. E lexova, nuk kam besim. Po pse? Po ku ti u kush janë këta tani? Nga vine, ç'a familje kanë? Pastaj që të 21 vjeç të ma bëjnë shpinçor. Pa ma lutem shumë. Kush për kë po flet, moj se u ngatruam duket. Këta të dy që do të na sillësh ti në shtëpi, Ceni edhe Turi. Ceni dhe Turi? Kush Century? Century 21, moj mami, është kompani, moj, nuk janë vetëm 2 persona. Sa janë, më? Po janë shumë. U që? Po shtëpia një dhe një kuzhinë ti do të na fusësh kopeore. Moj mami, kjo është kompania që vjen, e shikon shtëpinë, bisedon me ty për çmimin edhe për detajet edhe pastaj merren ata me të gjitha. Jo, nuk e marr vesh. Vdiq burri Xhavrijes? Nuk e bën vakin në shtëpi, morën agjenci funerale. U mor agjencia edhe me varrimin, edhe me drekën, edhe me kafet, asgjë nuk bën ata. Tani Century 21 është e njëjta gjë, po jo me vaki, me shtëpi. Zoti mat nuk po besoj që bëra këtë krahasim. Do me thënë këta janë kështu si biçim ndërmjet si shpërqerat ke qenë mami? Po nuk merren vetëm me qeras, merren edhe me shitje, edhe shumë shërbime të tjera. Po në rastin ton ne na intereson pjesa e qeras. Po ti këtë më thuaj mua? Po mirë, na gjejnë njerëz të mirë këta? Po mami, do e japim shtëpinë me qera, nuk do e japim shtëpinë për nuse. E di po kemi gjithë ato gjëra me vlerë në atë shtëpi more. Gjëra me vlerë? Ç'a ke në atë shtëpi moj? Kam unë jasë këtë pajës. I ka qepur mamaja ime kur na solli nuse çomez atë mëndafshin kinez nga në PD-ja. Seriozisht a ke? Kemi kontrabufejnë? O zoti madh, akoma është ajo gjëja gjigande në atë shtëpi? A pika të rënd ty edhe brezit tënd që i doni ato shtëpi si pula të rjepura, sikur ju ka vjedhur ajduti. Një divan këte, një tavolinë mes edhe boll jeni juve. Ora ajo kontrabufe është e vlefshme, është antike, është me druare. E di, sa ere përmend atë dresh kontrabufe e përmend këtë drurin e arës. Gjithashtu ka edhe atë pasqyrën të shtrëmbër që kur shikosh të pasqyrën atje ta nxjerr surratin shumë e qoshe të shtrëmbër. Mua shumë mirë ma nxjerr surratin, ti shiko surratin tënd. Okej, gjithsesi. Ti kontaktoj unë tani këta Century 21 edhe të lëm një takim që thjesht të bisedojmë për shtëpinë. Po mirë me të keqen mami, po njeh ti këta? Po njeh gjithë Shqipëria moj mami, pastaj normal edhe unë njoh disa prej tyre sepse kam miq që punojnë si agent aty. Punojnë si agent? Po mirë, po pse nuk të more edhe ti të nisje punë aty si shokët? Më vjen mua, më fal, po pse çam duhet mua, unë jam aktor. Tash